e thirri degën e partisë në Gjakov për të folur rreth aktiviteteve lokale. Por krejuenismë socialdemokrate u mor edhe me temat të mëdha. Fatmir Limaj tha se egot personale e kanë dëmtuar Kosovën, derisa këshilloj që si politikanët ashtu edhe qytetarët të bashkëpunojnë më tepër. Shembull tha se e merë subjektin që e drejton. Ne ku ose kemi qitë interesin tonë, partijak para interesit vendit, asë kur s'ke nga me qitë. Por kjo nuk do të thotë që na duhet me hesht e mos me punu më fuqizu si parti. E qëndrimi të Limajt për të thirrur në kolektivitet të popullit në fusha të ndryshme e përkrahu edhe bashkëpartiaku i tij Jakup Krasniqi, kryetari i Këshillit Kombëtar i Nismës. Veç se ai pati më të qartë se ku do donte të shihte bashkë pozitën e opozitën. Gjitha partitë politike në Kosovë duhet të godasin dhe të kenë interes për bashkë dialogun në Serbi. Dhe na vjen keq që këtu nuk kemi një strategji të përbashkët. E se Nisma është e gatshme të lëanash egot personale, tha edhe kryetari degës e këti subjekti politik në Gjakov, Fazli Hoxha. Si pas ti, Nisma do t'jetë gjithmonë e gatshme të bashkëpunoj që t'i shtypë për para temat me interes për vendin.